me një qëllim për të rritur efikasitetin dhe për të siguruar zhvillimin e shëndetshëm të zogjve, Muhameti ka investuar në inkubator, duke sjell një frym të re të inovacionit në tokën e tij. Muharemi thot se përmes inkubatorëve, ai po mundohet që të ofrojë një mjedis stabil dhe të sigurt për rritjen e zogjve. Zotë Muharrem, ta shërë në një pjesë tjetër të fermës, apo më tregojnë më mëtalisht ku jemi, po shojmë i ketë dy zogjë të vogël në dorë. Këta janë dy ditorë për momentin, sa të janë dy ditorë, këta shvis që janë të qele dhe anina, po këta janë të inzirën për mi bu pula, kom me të madhë që kom më bu mirë, edhe janë rocat shumë, nuk është në vetëm një rocë, po janë shumë rocat, e kështu që do t'jenë pula vujse këtë mas shumë ti, që do t'i kultivim dhe t'i mojmë për vete. Do t'i mojmë për vete, për prodhem dhe mojmë për vesë. Dhe me thonë procesin, a tregoj se si shkon procesi. Prej inkubatorit, tregoj në ati mami. Prej inkubatorit, qëtar për momentin, si dolin i qesëm këtu, i mojna 21 dit, pi këtuit i qesëm në dëmën atje, ku këna me shku me vizitu ata që e 21 dit që e në rritë shumë mirë, edhe mas 21 dit ata tjerë të hjekem, dolin mranan në firmë, ku do të shkëpu të firmen, këta do të rrinë atë një muj dit, para një muje nuk i qesëm në firmë, ku të buhen dëmanën 2 muj dit total, atër i lëshujnë anë fush për me dollë të riso këta të përforcuën shumë shumë mirë. Me qka u shihën qëta të veçlit? Për momentin janë me vitolk, dzerëne, të i shuje, të këtërti një muj dit i shimë me qëtë dzerëne. Edhe i përcilëm për me bona për shka kopëcit ku gjëqitër. Vitamina, ata tjerë përdurim vitamina, pisa për me hongër, e këta tjerë përshka kopës të kuqë qitër. Në këta hapsirë që ndrojnë këto pula në folet e tyre, gjatë gjithkohës, Muharemi mundohet që të mbaj pastër ambientin, kështu duke evituar së mundjet e rastësishme që mund të vinë. Edhe vezët mund të vërehen poshtë foles. Ndërsa në një cep tjetër, ai mban zogjet e vegjël të cilët janë plot 22 ditësh. Edhe aty, ai u rri pranë atyre, duke i ushqyer e duke i ofruar ujë të mjaftueshëm që ata të mos hidratohen.